Sot, do shohim nëse Not 9 është i përshtatshëm me kohën dhe a ja vlen ta blesh në 2021-in? Le ta zbulojmë. Kjo review do jetë më e detajuar nga ana e një përdorusi, sepse un kam disa muaj tashmë që e përdor si telefon dhe gjatë kësaj kohe kam vënë disa probleme që doja të ndaja edhe me ju që nëse e blini ti dini. Ky është një Note 9 version amerikan. Duhet ta them këtë gjë pasi kjo gjë është shumë e rëndësishme për sa i përket telefonave version amerikan dhe version europian, sidomos Samsungut. Sepse telefonat version amerikan kanë një chip Snapdragon që është goxha më i shpejtë dhe më i mirë në performancë sesa një telefon me chip europian që quhet Exynos. Ku mund ta dalloni? Për parë këtë dhe shumë gjëra të tjera si ciklet e baterisë të telefonit, mund të shkarkoni këtë program këtu që quhet Phone Info dhe aty do shikoni të gjitha gjërat dhe shumë e shumë specifika të tjera që nuk mund të shikoni direkt nga telefoni juaj. Çmimi i këtij telefoni për shkak të cilësisë që mund të marrësh ka qenë një arsye kryesore pse unë bleva këtë telefon. Në Tiranë pothuajse tani mund të ketë rënë 9.380.000 lekë, se aq ishte kur e bleva para pak kohësh, jo shumë kohësh, shumë pak kohësh. Sigurisht të përdorur, por kujdesni, sepse shumica thonë që janë të përdorur, madje edhe në gjendje të mirë dhe ja vlen ti blesh, sepse janë të vetmet version amerikan. Por nuk janë të gjithë të mirë. Duhet kontrolluar, duhet parë me shumë kujdes, sepse ekrani mund të jetë i ndryshuar ose bateria, prandaj duhet shkarkoni atë aplikacionin që ta shikoni se ka ndonjë defekt apo jo. Plus mund të pyesni edhe atë që e shet, po zakonisht ata duan t'ia fusin, kështu që kini kujdes. Gjithsesi, çmimi arsyeton cilësinë pasi me aq lek nuk është se mund të marrësh ndonjë iPhone X ose ndonjë iPhone 11 Pro, por prap mund të marrësh një telefon që ka performancë goxha më të mirë ose të barabartë me këta telefona, sidomos me iPhone XM dhe plus mund të mbajë edhe më shumë bateri se i telefon. Kaq që duhet për të vendosur se çfarë telefoni do marrësh kur je në buxhet. Nëse flasim për ekranin e një Note 9, kemi të bëjmë me një ekran me rezolucion shumë të lartë. Një ekran 6.4 inch në duke të parë shumë i madh, por që një dy ditë e para pastaj mësoheni dhe nuk është asnjë problem. Madje do të ndiheni falendërues me veten që i keni shpenzuar lekë për një telefon me ekran kaq të madh, sepse për të parë filma ose për të parë video sidomos në YouTube është mahnitës fare. Madje ka një feature që S9 Plus nuk e kishte, nuk keni nevojë që cualitetin e ekranit ta çoni Ultra Q HD Plus, sepse kështu do i bindet edhe më shumë bateria. Mjafton që ju ta keni Full HD Plus dhe në YouTube mund të hapni video deri në 2160p. Një gjë tjetër që më pëlqen madje që e ka të përmirësuar nga Galaxy S9 Plus ose Note 8 është shpejtësia e njohjes së fytyrës duke përdorur syt dhe gjithë fytyrën. Në 90% të rasteve është pothuajse më shpejtë se të dy këta telefonat që përmenda dhe madje punon edhe në ambiente ku nuk ka shumë dritë. Mos flasim pastaj për dizajnin që është goxha i bukur dhe ndryshe nga Samsungut e tjerë. Për shembull, në ndryshim nga Note 8 që e kishte fingerprinti këtu në anë, ky e ka poshtë dhe është perfekt sepse është vendi ku aty vete gishti direkt dhe është shumë i shpejtë si fingerprint. Nëse doni t'ju a demonstroj direkt këtu, shikoni, 1, 2, 3, fast enough. Për sa i përket bateris, ky telefon fuqizohet nga një bateri 4000 mAh, sepse për ndryshe do vdiste me gjithë të ekran që ka kaq të madh. Nga eksperienca ime pothuajse shtyn gjithë ditën, nëse jeni nga ata përdorusit që luajnë ose rrinë tërë ditën telefon ose editojnë si puna ime, kur të vi darka sigurisht degradon dhe duhet ta fusni karikim, por që nëse nuk është se bëni ndonjë punë shumë të madhe ose nëse nuk bëni tërë ditën video me të, është e sigurt që e shtyn ditën pa frikë, madje edhe ditën tjetër deri në mëngjes nëse harroni. A se për pak më doli nga mendja. Para një viti kam bërë një video për Note 8 dhe kam thënë që edhe nëse mendoni se të kishit një exterior lapse për të përdorur telefonin është mënyra më e mirë, atëherë me siguri ky telefon është për ju, por për mua jo. Por ka kaluar një vit dhe gjërat kanë ndryshuar, madje edhe opinioni për këta telefona që janë Note, pasi kjo pen është shumë e nevojshme, sidomos kur editoj fotot në telefon, nuk mund t'ja kisha dalë dot ndryshe pa këtë. Përveç asaj për asgjë tjetër nuk tim punë. Kamera e këtij telefoni është një nga dështimet më të mëdha që unë nuk e dija para se ta bleja dhe më thon drejtën aty ngela pak i zgjënjur, sepse mendoja të paktën do ishte më i mirë se i Galaxy S9 Plus që kisha, por jo, nuk kishte. Nuk është se është edhe ndonjë dështim aq i madh, pasi ngjyrat janë vërtet të bukura, janë të njëjtat ngjyra me Galaxy S9 Plus, është i njëjti rezolucion në video, madje akoma më i mirë në stabilizim. Por,
dështon në momentin që ti bën foto. Se çfarë i shton fytyrës një blur face që nuk e heq dot edhe nëse filterën ose scene optimizerin, është e njëjta gjë. Nuk është se ndryshon asgjë, fytyra dali përsëri si ti blur dhe nuk do dali origjinali ashtu siç është. Tek videot pastaj është shumë mirë, nxjerr shumë qartë dhe pastër dhe ruan shumë mirë balancën e ngjyrave kur ka shumë diell, madje edhe stabiliteti është i mirë nëse e shihni. Çalon disi në fakt te 4K60 fps, por që nuk është se ka vetëm ky telefon problemin. Shumica e telefonave kanë një problem te 4K60 fps tek stabiliteti. Por nëse e çoni 30 fps është vërtet magnitës dhe siç mund ta shikoni është i ngjashëm sikur të kesh një kamerë dhe një setup të shtrenjtë me stabilizues kamere, është shumë perfekt. E njëjta gjë është edhe tek 1080p60 fps, stabiliteti nuk mungon dhe ngjyrat janë shumë të bukura, por sigurisht qartësia 4K është më e veçantë. Ky është stabiliteti që do merrni nga kjo kamerë e këtij Galaxy Note 9. Këtu në pamjet parë duket pak shaky, po nga që është 30 frames per second ka dhe stabilizues në duket. Shpresoj. Sa më pas vitën që mbarova këtë parën dhe video e dytë që vëllëm të një është në 1080p30 frames per second, këtu në dizë i stabiliteti dhe jo tek ajo 4K-ja, por që gjithsesi stabiliteti është goxha më mirë, nëse do kesh për shembull një gimbal që ta largosh pak nga vetja ose një thjesht diçka që mban telefonin që të jetë pak distancë nga ose thjesht mund zgjatësh krahun shumë. Prap nuk është aq wide sa do ishte mirë për një video selfie. Por që ta dini, nuk do të nxjerr kurrë si një iPhone dhe po më në fund pas kaq kohësh po e pranoj. iPhone-i nxjerr më mirë se Samsung-u dhe ju nxjerr goxha më real, ndërsa ky do ju nxjerrë pak kokën e madhe, blur dhe trupin e vogël. Por që gjithsesi, nëse ju nuk e bleni telefonin për kamerë dhe nuk keni kaq të dhën pas kameras, dhe gjithashtu nuk keni të dhën pas wide angle-it që e kanë gjithë telefonat e sotëm, atëherë ky telefon është për ju. Por që Samsung-u gjithmonë ka një as në mëng, në këtë rast ka 2, ka 960 frames per second që iPhone-i nuk e ka, ka dhe 1080p240 frames per second që është goxha kualiteti i lartë dhe balancimi i ngjyrave është shumë i mirë në krahasim me balancimin e ngjyrave që mund të bëjë një slow motion tek iPhone-i. Për sa i përket specifikave shumë të detajuara mund t'i shikoni te GSM Arena. Kjo është një video më shumë se a ja vlen ta blesh apo jo dhe do të them vetëm disa specifika që duken me sy nuk ka nevojë që ju të hyni në sistemin e telefonit. Për shembull siç është RAM-i, që ky telefon gjendet në 6 GB ose 8 GB RAM. Ky që kam vlerëruar është 6 GB dhe nuk besoj do kishte ndonjë diferencë të madhe me atë 8 GB-in. Por që gjithsesi, nëse jeni fiksuar merrni 8 GB, nuk do ishte keq. Ndërsa për sa i përket memorisë shkon nga 128 GB e lartë, kështu që mos e vrisni mendje fare, atë memorin nuk do mund ta mbushni të paktën për 5 vite, por edhe nëse do mund ta mbushni për 5 vite, ka vend për kartë memorie, në ndryshe nga telefonat e tjerë iPhone. Dhe mbi të gjithave ka dhe një headphone jack ku ju mund të përdorni kufjet tuaja që keni pasur dhe më parë. Një gjë tjetër që më pëlqen te ky telefon dhe që më kënaqë është Dolby Atmos. Domethënë dy boxet që kanë në fillim dhe në fund e bën eksperiencën në një tjetër nivel dhe ndihet më vërtet sikur ti po shikon diçka dhe aty të del 3D. Sidomos zëri është shumë i rëndësishëm për sa i përket kësaj gjëje. Mund ta ta demonstrojmë një këngë tani shpejt, ja për shembull po vëmë No Copyright Song. Dolby Atmos. Si të shkonë po del që aty, këtë se zënë ka? Kajt, po, mjefton. Ndërsa ata që janë të shqetësuar ore dalë se mon në ngecë, se Samsungu zakonisht e kanë markë të namin që o, ngecin. Nuk ndodhin më, kanë që të së gjashta që nuk ngecin më, ose dhe së shtata dhe i ngecë të disi, por që nuk ngecë, është e sigurt dhe nëse do luani dhe për pjesën e shpërthimit të baterisë nuk ndodh, ka ndodhur te Note 7, nuk ndodh më, nuk nxehet aq shumë sepse ka cooler e shumë gjëra të tjera që i kanë shtuar. Ku mund ta gjeni këtë telefon dhe ta blini, qoftë edhe të përdorur? Meqense këtë radhë nuk kemi sponsora, nuk po përmend asnjë emër, por e gjeni këtu vërtet në Tiranë të gjithë dyqanet e telefonave, shesin nga një Galaxy Note 9. Por ku
kujdesni, shikoni mirë para se t'i blini, sepse nuk janë gjithë mirë. Për sa i përket atë telefonin që paçi para se 9 plus i vjetër që më është djegur në det kur punova, not 9 tash këtu, kështu që mos u shqetësoni. Koment fitues në këtë video, siç thash edhe radhën e kaluar, që të jetë pak më pikante, jo thjesht një koment normal, bravo këtë Andi, dhe nuk ishte kusht që ju të merreshit më shumë like, është ky fakte reale, që është dhe thot në minutën 11:45, unë i thash ku gjeti lekët më ato që bleu dronin, mos mërzitse lekët bëhen, po i bëre mos e bli dronin më gjë mua se i thon diku te 3-4 muaj që ra. Më pëlqejnë këta tipat që thot që duan të marrin vendime për jetën time. Më duhet një këshilltar kështu. Ku ju gjej kështu? Ku? Sa lek doni? Nejse. Bashk do shihemi në një tjetër video. Deri atëherë, kujdes nga spionët. E di, është vjedhur nga Ardita Roshi e ka përdorur në një emision atëherë, por gjithsesi, kujdes nga spionët.